Mësi më dhënës Kosovar, por që aktivitetin e tyre e bëjnë në vendet të ndryshme të botës, unë mbledhën në Prishtinë. Aty shkoj edhe Ministri Arsimit Shyqiri Bytyqi. Ky i fundit po vlerëson lartë punën që ata bëjnë për mbajtjen gjallë të gjuhës Shqipe. Si shtetë, kemi obligim që t'ju kujojmë mundësi, t'ju kujojmë kushte, që edhe në diasporë të zhvillohet mësimi në mënyrë që të rinjët tonë, pra fëmija juaj dhe fëmijët tonë, ta kenë të pastër gjuhën Shqipe, ta kenë të pastër kulturën tonë, ta kenë të pastër historien tonë. Veç fjalëve të mira, Bytyqi u dhuroi edhe mirënjohje. E derisa tregoi se ndërhapat më pozitiv është bashkëpunimi Kosovë-Shqipëri në ndihmë të shkollave të diasporës, premtoi punë edhe më të madhe. Financimin e përbashkët të shkollave shqipe në diasporë, që aktualisht akoma ka mbetë një letër, por ne shpresojmë që angazhimi jo nuk do të mungoj që edhe kjo marrëveshje shkruar në letër të zbatohet në praktikë. Premtim për ndihem e bashkëpunim në këtë aspekt dha edhe Faruk Nura, zëvendës Ministër i Diasporës.